600 libra dhe harta origjinale të shtypura nga shtëpitë para botuese të krijuara me 1400 deri në 1800 në Venecia ekspozohen për herë të parë në Bibliotekën Kombëtare. Botime dedikuar historisë, letërësisë të tjera që shkojnë deri në 624 vjet vjetra, nuk lënë jashtë fokusit vendet fqinje, por as Shqipërinë. Por pikërisht në Venecia, që në atë kohë ishte kryeqendra e botës, mendohet të jetë shkruar me shari Gjon Buzukut, historia e Skënderbeut nga Marin Barleti, vepra të Bogdanit e Dhimitër Frangut. Distyre dhe një libër të vogël që janë 4 letra, të cilat botimin e kemi vetëm ne dhe botim tjetër është në Londër, pra nuk e ka as Venecia vetë. Për drejtuesin e Bibliotekës Kombëtare Piro Misha, këto koleksionet e vyra tregojnë që Shqipëria nuk ishte një vend i shkëputur nga qytetërimi në atë periudhë, por krejt e kundërta. Gjë kryesore është një ndryshim vizioni për Shqipërinë. Ne kemi përfituar si një vend jashtë bote, të izoluar, por duke qenë në periudha ndryshme këtu ka pas njerëz, institucione, nuk e di se si që kanë arritur të sjellin këto libra. Patëm rastin fatlum që të gjenim disa publikime të rralla dhe të vyra të pa ekspozuara më parë, çka na tregon për bashkëpunimin dhe rëndësinë që Shqipëria kishte në atë periudhë. Ekspozita Koleksione Veneciane vjen në bashkëpunim me Bibliotekën Kombëtare të Firencës, Institutin Italian të Kulturës dhe do të qëndrojë e hapur deri në 4 nëntor.